I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak pritet që javën e ardhshme të qëndrojë në Prishtinë në një përpjekje për të siguruar rifillimin e bisedimeve të pezulluara gati 2 vjet më parë. Ende nuk është bërë e ditur se me kë do të takohet zoti Lajçak, emërimi i të cilit në këtë post është kritikuar nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, me që diplomati Lajçak vjen nga Slovakia, një nga 5 vendet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Unë ende zyrtarisht nuk jam i informuar, por do të shohim agendën dhe prioritetet cilat i ka në përkushtimin e tij përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, pastaj natyrisht do të përgjigjem si presidenti i vendit, si zyre e presidentit, por për neve është më rëndësishme që përfaqësuesi ndërkombëtar që merren me këtë çështje ta trajtojnë Kosovën si një vend i pavarur dhe sovran, çdo çështje tjetër është e dështuar kushdo që tjetër. Ai presidenti Thaçi tha se ka besim të plotë në qasjen e Shteteve të Bashkuara për të arritur një marrëveshje me Serbinë. Leadershipi i presidentit të Shteteve Bashkuara të Amerikës, presidenti Trump dhe dinamika, energjia e ambasadorit Grenell do jenë efektive dhe do të shënojnë rezultate konkrete. Nuk ka kohë tani më për motjet të pulseve apo trajtime seminarike të çështjes së Kosovës për njohje reciproke mes do të Kosovë-Serbi, por është për vendimarrje historike që sjell rezultat konkret. Heqja e tarifave ndaj mallrave serbe dhe më pas edhe të masave të reciprocitetit ndaj Serbisë hoqi edhe pengesat për rifillimin e bisedimeve. Në Kosovë sërish janë gjallur debatet se kush do të drejtoj këto bisedime. Prezidenti Thaçi tha se ai përfaqëson Kosovën në rrafshin e brendshëm dhe të jashtëm, ndërsa bëri thirrje për bashkëndim të institucioneve dhe partive politike. Qeveria e re thot se bisedimet do të udhëhiqen prej saj, ndërsa po përpiqet të sigurojë një konsensus edhe me opozitën për këtë çështje. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti paralajmëroi krijimin e një forumi të udhëhesve të gjitha partive politike për procesin e bisedimeve. Këtu unë ftoj ata që të pranojnë që të na dëgjojnë çastin tonë kashi këtij procesi të bëjnë pjesë procesit. Por lëvizja vetëvendosje refuzoi një ftesë të qeverisë së Kosovës për të diskutuar në lidhje me bisedimet e ardhshme me Serbinë. Në reagimin e kësaj lëvizjeje thuhet se një qeveri e varur dhe mundsuar nga votat e listës serbe dhe e formuar nga Thaçi e për të, si dhe një qeveri që ia heq shtetit të Kosovës reciprocitetin me Serbinë, nuk ka as kredibilitet as legitimitet. Prandaj thekson kjo lëvizje, ajo nuk është përgjigjur asaj ftese sepse nuk do të jetë pjesë e atyre takimeve. Askush nuk e di se kur mund të rifillojnë bisedimet, por qartazi kjo nuk mund të ndodhë para zgjedhjeve të përgjithshme në Serbi që mbahen më 21 qershor. Vizita e zotit Lajçak shihet si pjesë e përpjekjeve për të qartësuar rrjedhën e këtij procesi që filloi më 2011, por nuk arriti të sigurojë normalizimin ndërmjet të dyja vendeve. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.